Shefja e misionit të vëzhguesve të Odir, Odri Glover, u informua rrët situatës politike dhe zhvillimet e zgjedhjeve të 14 maj nga përfajsuesit e opozitës, gjatë një takimi për rrët një orë me Sali Berishën. Kuj fundit u shprej se e ka informuar Glover rrët problematikave që po hasin gjatë fushatës. E informova gjithashtu zonjen për puqin antikushtetuos të ndaj opozites shqiptare, koluzionin dhe bashpunimin e korupcionit shqiptar në nërkomtar për të lanë vendin pa opozit, dështimin e turpshëm të këtyre përpjekjeve. Të njëjtë në linjë bajti edhe kryetari i partisë Liri, si Lir Meta, i cili gjatë takimit me Glover, akuzoj për shpërdorim flagrant të fondeve financiare publike, Ndava me zonjën Glover shqetsimin lidhur me listat e zgjedhësve dhe qëndrimin e Ministrisë së brendshme dhe këtë qëzës, të cilat kanë kryuar problematika lidhur me ndryshimin e kjëllimshëm të tyre për të kryuar pakjartësit e zjedhësit. Gjithashtu ndava me shqetsim për shpërdorimin flagrant të fondeve financiare publike, përdorimin administratës publike dhe infrastrukturës e logistikës shtetërore për fushatën e partiz në pushtet, duke dhunuar kodin zjedhër dhe gjdo likë tjetër. Të mërkurën, Odri Glover do të zhvilloj një takim me kryetarin e komanduar të Partisë Demokratike, Enkelej Dali Bea, ndërsa ende nuk dihet nëse do të zhvilloj një takim me përfajsues të mazhorancës.